mëkatet dobësojnë zemrën. Pasoja më e frikshme e kryerjes së mëkateve është dobësimi i zemrës. Si rezultat, te mëkatari forcohet dëshira për mëkatin dhe dobësohet dëshira për pendimin te Zoti. Kjo ndodh në mënyrë graduale, derisa i zhvishet krejtësisht nga dëshira për pendim. Edhe si kur të vdes gjysma e zemrës e ti, a i nuk ka për të penduar të kallahu gjeleshanuhu, e do të paracitet mësë shumë ti me pendimin dhe kërkesa për faljen e gënjeshtrave vetëm me gojë, ndërko që zemra e ti është e lidhur pas mëkatit dhe vazhdon të këmbëngul në kryerjen e ti, sa her që jepet mundësia për këtë gjë. Kjo është një nga sëmundjet më të mëdha që të qonë drejt humjes.